Tashmë të nderuar televizionistë, fokusi do të jetë tek 32 vjetori i themelimit të Partisë Demokratike. Për të biseduar për këtë 32 vjetor dhe sigurisht të ardhmen që presin të gjithë demokratët, me mua në studio do të jetë zoti Genc Pollo, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Faleminderit që jeni pjesë e Breaking. Faleminderit ju. Zoti Pollo, 32 vite nga themelimi i Partisë Demokratike. Si e gjen kjo ditë lindje Partinë Demokratike aty ku ju prej vitesh aderoni? Shiko, po ta krahasosh me vendet e tjera ish-komuniste, do thoja është një mrekulli, ose po të jemi më modest, një gjysë mrekulli, që partia e parë që sfidoi Partinë Komuniste në pushtet, është ende një forcë kryesore, madje një nga dy forcat kryesore, sepse, e them këtë sepse në vendet e tjera, këto parti kanë patur ulje ngritje, janë shpërbër, janë krijuar, janë fragmentuar, janë, do më thënë, nuk luajnë mërë, janë krijuar formacionet tjera. Shqipëria ka një histori dy polesh, dy partisht të mëdha, një sistemi bipartizan, do të quanin Amerikanët, ku gravitojnë rreth Partisë Demokratike të gjithë njerëzit, elektorati, forcat që shohin nga qendra e djathtë dhe te Partia Socialiste me problemet e veta, të lëmë postkomunizmin me njëan, forcat e tjera, paktën ideologjikisht. Natyrisht që kjo nuk është e përsosur se Partia Socialiste në mënyrën si qeverisë nuk ka asgjë sociale, po është një neoliberalizëm që vlen për një klasë oligarkike. Një detyrë e Partisë Demokratike që ta korrigjojë këtë, sepse pasojat që ka sjellë janë edhe varfëria dhe humbje shpresës dhe si pasojë emigracioni. Po këto janë debate më të gjera, ju më pyesni për 32 vjetorin. Ka qenë një vit jo i lehtë për Partinë Demokratike, të ky që mbyllëm 12 muajt e fundit nga festa e vjetorit të vitit të kaluar, sepse çfarë la basha pas ishte e vështirë të pastrohej, ishin haure. Ashtë rikuperuar ajo çfarë i thoni? Hauret e avgjis që duheshin pastruar, ka qenë një mundim jashtëzakonshëm për antarësinë e partisë edhe për drejtuesit të saj. Megjithatë, ajo që mund të them unë sot krahasuar me një vit përpara, Partia Demokratike është në gjendje shumë të mirë, është në gjendje politikisht më luftarake, dhe kjo është esenciale për momentin ku jemi, për momentin ku kemi qenë, në fakt, momentin ku jemi që ku kemi një parti dhe një shef partie në pushtet që ka akumuluar, akaparuar, grumbulluar, uzurpuar, personalizuar të gjitha pushtetet edhe duke i përdorur keq ato në mënyrë abuzive. Prandaj është mirë të kishim i shoqëri civile dhe i media të lirë. Nuk e kemi perfekte, nuk edhe median e kemi, siç mund ta dëshmoni edhe ju ndonjëherë me probleme, por është e rëndësishme të kemi një opozitë që është e pavarur dhe në sistemin politik kundërshton fort abuzimin qeveritar. Dhe me Partinë Demokratike të këtij dhjetori kemi një opozitë solide dhe që luan rolin e saj shumë më shumë se sa po të kthehemi një vit përpara apo dy vite më parë.